Censi popullsisë dhe banesave do kryhet, sikurse edhe ju e theksuat, në muajin shtator. Data e parë e fillimit të censit do të jetë 18 shtator. Do të ketë një kohë zgjatje prej 6 javë në teren, që do të thotë përfundon në fund të muajit tetor. Për një periudhë afro 6-7 muaj, ne të kemi rezultatet e para të këtij procesi. Që do të thotë, rezultatet e para do të jepen në fund të muajit qershor të vitit në vazhdim.